Luizi, Kiara dhe Blidi janë denominuar të kësaj jave dhe sonte eliminohet njërin nga të tre. Tre banorët janë vënë para banorëve të tjerë për të përgjigjur pyetjeve të tyre. Një nga pyetjet ishte dhe se çfarë do të ndodhte nëse Luizi është ai që sonte do të eliminohet nga shtëpia. Blidi ishte ai i cili ka habitur me mendimin e tij. Sipas tij, nëse Luizi largohet, shtëpia do të binte në një qetësi dhe do të duket si një agjenci funeralesh. Nëse dhe Luizin, shtëpia do të humbas një pjesë madhore të identitetit të saj, do të ketë mungesë energjie, të keqe dhe të mirë se Luizi i mëshiron të dyja, do të kthehet të paktën për një javë, jo se ja bëj qefin, por do të duket si një agjenci funeralesh, ku nuk do të dëgjohet asnjë lloj zhurme, u shpreh Bledi.